shtatë hyrja madhore. Zhvillimi i madh teknologjik na rrezikon të gjithëve çdo ditë më shumë për ruajtjen e të dhënave personale. Për këtë arsye po shihet mundësia e rishikimit të ligjit për mbrojtjen e të dhënave personale, nisur dhe nga rastet e shumta të denoncuara në Shqipëri. Dëmtimi i të dhënave personale sipas komisionerit Besnik Derishi prek shumë individ. Përgjatë vitit të fundit, zyra e komisionerit ka trajtuar një numër të madh ankesash për një vend të vogël si Shqipëria dhe me një eksperiencë modeste në këtë drejtim. Zhvillimi dinamik i teknologjive të informacionit dhe përdorimi i tyre gjithnjë më masiv detyron autoritetet e mbrojtjes së dhënave personale që së bashku me ligjvënësit dhe me konsensusin e grupeve të interesit të kenë të njëjtin dinamizëm. Zyra e komisionerit aktualisht është në fazën e identifikimit të mundësive për përmirësime ligjore, duke ndjekur të njëjtën filozofi si edhe të vendeve me praktika të avancuara me standarde të larta në mbrojtjen e të dhënave qytetare. Të njëjtin shqetësi me ngritjet e ministrja e inovacionit Milena Harito. Në botën digjitale sot vetëm në 24 orë qarkullojnë 45 miliard e-maile. Kjo na jep vetëm një këndvështrim mbi çfarë sot është disponibël në botën digjitale që mund të përdoret. Kërkesa për rishikimin në ligj u bë gjatë takimit të 27 të punës e rasteve të veçanta. Në këtë aktivitet merrnin pjesë dhe homologët e huaj të mbrojtjes së të dhënave personale, të cilët po ashtu janë anëtarë të konferencës europiane. Edhe deri tek miratimi i buxhetit